përshëndetje moza. Përshëndetje. Si keni qenë? Me shëndet. Peskire salam dhe çao. Patjetër. Po çka ke bërë më mirë ke qenë? Mirë. Me shëndet. Shiqur dhaha. Të duft mirë salami. Faleminderit shumë. Gjithë të mira. Mirupafshim. Të lutem, më bëj një lekë. Faleminderit. Ja, të lutem. Faleminderit. Jetë të mira. Mirupafshim. I ka hyrë gjithë populli dietës i ka hyrë. Përshëndetje. Mirëdita. Mirëdita. Sa salam do marrësh? Këtë vit kam marrë jo me vlerë, po vetëm për t'i marrë erë. Po sa ku me gru? Ta falë zoti erë në qikët salonit. Jemi popull me nuhatjet madhe ne.